Haide, bine. Să probăm pe nouă, nu știu. Nu, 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 Abëm vesh pak se pak do hijem fytyrë ditë për prej Juve, vetë lironë pjesë. Ashtu. Bravo. U, hajde bravo. Super. Unë jam këtu duke komuniku me gjitha kategoritë të shoqërisë edhe me sportistat me këto talente të reja, më ju tregu që kemi punu shumë për këto talente. Plot emrat tash në futboll, në basket, në tëna sportit, janë bërë emrat një orë në Evropë, ne jemi krenarë që kemi një rinj i tillë dhe unë ju garantoj që kemi një qendru afër me mbështetje të talente të reja. Fillimisht duke u siguru kushtet elementare që në çdo qytet, në çdo komunë mi pas këto kushte pa diskutim, edhe duke mbështet federatat pa përjashtim që me mbështet klubët pastaj ato federatat duke i depolitizu komplet federatat e sportit në Kosovë. Kemi një qendru mrapa talenteve të tilla. Ju uroj sukses edhe më tutje. Ne si kampion tash kemi marr kupën dhe na bu kampion i Kosovës. Kishëm pas dëshirë që pasi që kena me marr pjesë në Ligë të Kampionëve. Kishëm pas dëshirë që ju më na ndihmu me mjete se kemi nevojë edhe në Ligë të Kampionëve. Ne për Kosovën na të përgatitur maksimalisht. Nuk kena konkurrencë, po për Ligë të Kampionëve na duhet përkraje më e madhe që më na ndihmu ju me mjete financiare, me përgatitje, me shku, me gjësa të tjera, shpresoj që më na ndihmu që së bashku me përfaqësuar dhe Kosovën me një mënyrë sa më të mirë.